Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin informativ në portalin Presheva.com, ju njohim me ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Shqipëri-Marifi, rruga e Karposhit është finalizuar sipas projektit të parapar. Shuhen 4 paralele shqipe në shkollën e mesme në Bujanoc. Së shpejti hapet shkolla profesionale e parukerisë në Preshevë. Edicionin informative filloi me ngjarjet dhe aktualitete që kanë të bëjnë me vendin tonë. Rruga e Karposhit tani është finalizuar sipas projektit që ka qenë parapar. Për inspektimin e vijshmërisë së punëve në terren, ishte i pranishëm kryetari i komunës së Preshevës, Shqipëri-Marifi. Sipas Arifit, rezultati pozitiv konkret po shihet tani edhe tek banorët e lagjes, por edhe tek qytetarët në përgjithësi të cilët po e gëzojnë këtë rrugë. I pari i komunës ka premtuar edhe projekte të tjera infrastrukturore në vendbanimet e komunës së Preshevës. Për aktivitetin e sotëm kemi kronikën e përgatitur. Rruga e Karposhit tani është finalizuar sipas projektit që ka qenë parapar. Për inspektimin vijshmërisë së punëve në terren në këtë lokacion, sot ishte i pranishëm kryetari i komunës së Preshevës, Shqipëri-Marifi. Në deklaratën për media ai është shprehur mirënjohës për durimin e qytetarëve që kanë treguar gjatë punëve që janë realizuar në periudhë kohore, si dhe nga pronarët e bizneseve që ushtrojnë veprimtaritë e tyre në këtë rrugë. Sipas Arifit, rezultati pozitiv konkret po shihet edhe tani tek banorët e lagjës, por edhe qytetarët në përgjithësi po e gëzojnë këtë rrugë. Kjo rrugë, sipas kryetarit, ka marrë famë rajonale. Kjo rezultat të cilën sot e shohim është produkti një vullneti të mirë, të cilën kemi pas prej parit moment në drejtim të kësaj rruge, të një arterie kryesore në komunën e Preshevës, e cila ndërlidhet pastaj edhe Maqedoninë me neve dhe vllaznitë dhe motrat tona gjë në Maqedoni, që është faza e parë, rruga e Karposhit është faza e parë e këtij ndërhyrjes, faza e dytë pastaj vazhdon prej të Varrit të Noshës në drejtim të Kufirit, Miratot Sllojan. Kena bërë një punë e cila ka qenë e mundimshme, e cila ka qenë tepër e politizuar, të cilët çdo qytetar, sidomos banorët e kësaj lagje e dinë dhe janë të vetëdijshëm. Ka marrë edhe famë rajonale rruga Karposhit. Mirë po, ne mendojmë që kemi bërë një punë të mirë në fund, për arsye se janë bërë ndërhyrje të ndryshme, të cilat fillojnë prej nga vetë kualiteti i rrugës edhe prej nga gjerësia, e cila tash është 6 metra, një standard për të cilën po mundohemi të vendojmë ellën të ellën. Standardet vazhdojnë edhe në atë që po mundohemi nëpërmjet farbës së trotuarëve me dhënë një ngjyrë tjetër qytetit dhe me zbukuru edhe më tej. Këtë standard do të vendosim edhe në të ellën, edhe nga centrala në drejtim 15 nëntorit ose poshtë deri në Tasjan, që kjo është qëllimi jonë, do të vazhdojmë në këtë drejtim në vitin e ardhshëm. Kemi bërë edhe ndërhyrjet që mos të kenë nevojë më qytetarët tonë të prejnë apo të prashisin në asfaltin, nuk ka nevojë më kyçet e ujrave, kyçet e kanalizimit të ujit, bëhet që është prej nga trotuari, i lut çdo qytetar që është në të ardhmen që mos të ndërhyjnë në asfalt, në qoftë se ka një ndërhyrje që është e patjetërsueshme të koordinohet me neve, mos mirë do një vendim i qytetarit që hajde ta prejmë këtë rrugë, se mo ne herë kemi shtruar edhe këtë çfarë duhet ta mirëmbajmë edhe ta ruajmë. Mos ta bëjmë apet me pika të cilat janë të prera. Kështu që një nga apelet e mia është sot që qytetarët njerë ta gëzojnë këtë rrugë, ta shijojnë këtë rrugë, e cila është një standard i cili gjendet edhe në Evropë. E dyta është që mos të prashismi këtu për në rastet nevoje, na jemi këtu, ne të konsultojmë me zyrët tona, të mirën vesh që si të trajtojnë një rast urgjent dhe mos marrë vendim ndonjë qytetar. I treti apel është që këtë rrugë tash është në detyrën tonë të qytetarëve, edhe unë vetë jam njëri i cili e frekuentoj këtë rrugë në mënyrë të përditshme, që mos i lojmë kerrat në trotuarat, ja mundsojmë fëmijët tonë, të rinjtë tonë, gravet tonë edhe pleqëve tonë që të ecën në trotuar. Ne kena bërë trotuarët kësaj radhe të gjerë që me mujt me ecën, aty të lirë, mos me ecën nëpër rrugë. I lut pra çdo qytetar këtu, edhe në qoftë se vetëm është për 30 sekonda, me u ndal edhe me ble diçka edhe apet me hymker, mos ta lojnë në rrugë, mos ta lojnë në trotuar. Planet që do të bëhen në sferën e infrastrukturës, sipas kryetarit komunës,
do të jenë të shumta si ajo rrugës Buhiç-Renatos, projekti i parkut, zona industriale që do të realizohen deri në fund të këtij viti. Arifi kërkon bashkëpunim nga opozita si dhe nga qytetarët e komunës së Preshevës. I pari i komunës ka premtuar edhe projekte të tjera infrastrukturore në vendbanimet e komunës së Preshevës. Një lajm nga sfera e arsimit, në shkollën e mesme Sezai Surroi në Bujanoc për vitin shkollor 2018-2019 vijojnë mësimin në gjuhën shqipe 960 nxënës dhe janë punësuar 148 punëtor profilit arsimor, administrativ dhe mirëmbajtës. Zejni Fejzullahu, drejtori i kësaj shkolle, për portalin Titulli transmeton Presheva.com, ka deklaruar se me zvoglimin e numrit paraleleve përkatësisht nxënësve, po bie edhe numri i të punësuarve në këtë institucion shkollor. Në shkollën e mesme Sezai Surroi në Bujanoc për vitin shkollor 2018-2019 vijojnë mësimin në gjuhën shqipe 960 nxënës dhe janë punësuar 148 punëtor profilit arsimor, administrativ dhe mirëmbajtës. Zejni Fejzullahu, drejtori i kësaj shkolle për portalin Titulli, ka deklaruar se me zvoglimin e numrit paraleleve përkatësisht nxënësve, po bie edhe numri i punësuarve në këtë institucion shkollor. Në shkollën tonë ka zvoglim numrit personelit arsimor për shkak të zvoglimit paraleleve përkatësisht nxënësve. Numri i personelit arsimor në shkollë është 118 mësimdhënës, kurse pjesa tjetër prej 30 punëtorëve janë punëtor administrativ dhe mirëmbajtës të shkollës, është shprehur Fejzullahu. Sipas tij, numri i nxënësve është në rënje të vazhdueshme, edhe në krahasim me vitin paraprak që kishte 1026 nxënës, tani 66 nxënës më pak, edhe atë në 38 paralele, 6 drejtime dhe 10 profile arsimore. Këtë vit, ndjekin arsimin e mesëm vetëm 960 nxënës të ndarë në 4 vite. Në vitin e parë, arsimin e mesëm e ndjekin 238 nxënës, në vitin e dytë janë 249, në vitin e tretë janë 251 nxënës, kurse në vitin e katërt janë 222 nxënës, ka theksuar Fejzullahu. Për vitin shkollor 2017-2018, shkollën e mesme Sezai Surroi në Bujanoc ishin të regjistruar 1026 nxënës shpërndarë në 42 paralele. Drejtues të shtëpisë së shëndetit në Preshev njoftojnë pacientët e basive lokale Leran dhe Ashan se tani e tutje mjekun e praksës së përgjithshme nuk do ta kenë më vetëm në ditë caktuara siç ka qenë më herët, por ata tani do ta kenë në dispozicion çdo ditë pune, nga dita e hënë deri ditën e premte, me orarin të cilin e ka caktuar mjeku. Vazhdojmë edhe me lajme të tjera. Së shpejti hapet shkolla profesionale e parukerisë në Preshev nga kampioni botror për parukeri italiani Giancarlo Milanese. Presheva ka nevojë për paruker profesional, andaj duhet të jemi në hap me kohën. Ka thënë kështu në studion e Presheva.comit Agron Mehmeti. Kjo shkollë, sipas tij, do të zgjas nga 6 deri në 8 muaj me mësim teori dhe punë praktike profesionale. Përparësi për vijuesit e shkollës së parukerisë profesionale në kuadër të Akademisë Giancarlo Milanese është sepse vijuesit do të pajisen me diploma internacionale. Agron, me iniciativë tuajën, këto ditë pritet që të organizohet edhe shkolla profesionale e parukerisë këtu në Preshev, në bashkëpunim me një profesionist italian dhe me bashkëpunëtorët e tij nga qyteti i Tiranës. Për gjithë teleshikuesit tanë, është më rëndësi të dimë se për çfarë bëhet fjalë. Përshëndetje, bëhet fjalë për shkollën e parukerisë, ku jemi në bashkëpunim me Giancarlo Milanese dhe me punëtorët e tij nga Italia, që është një ndër kampionët botror, që e ka numrin një kampion botror. Kemi bisedu për me hap shkollën e parukerisë në Preshev. Shkolla do të bëhet në salloni jem, ku jam unë aty. Klientët janë gjithë të informuar. Ka nevojë Presheva për një shkollë parukerisë profesionale. Megjithëse në Preshev ka shumë parukeri, sallonet parukerisë, mirë po me profesionalizëm nuk mund me numëru thuajse asnjë. Për gjithë ato që janë të interesuara, është më rëndësi të dimë se cilat do të jenë kriteret që të jenë pjesë e shkollës profesionale të parukerisë. Kriteret janë shkolla parukerisë hapet me 1 tetorit, me çmim shumë të vogël, kemi shkuar në atë minimumin, ku janë ato ku i përket një nxënësit, ku është edhe me gjithë furnizimi komplet i shkollës,
Nxënësit nuk kanë obligime përveç se shkollës, kur një farë obligimi tjetër me ardhë në shkollë, edhe me mësu shkollën e perokerisë profesionalizëm, ashtu qysh dim na, qysh I kemi të informum. Çmimi është dikon 180 euro për person në mujt, me thonë një muj për një nxënës 180 euro, është ndoshta ju duket pak shtrejt, po është I diplomum me diplomë të Evropës. Do me thonë me diplomë të Italijës, ku diploma njifet edhe në Evropë. Sa muj do të zgjasë kjo shkollë? Shkolla është minimum 6 deri 8 muj. Mbarët prej nxënësve, sa janë talentum, sa e arritin me marrë shkollën, me thonë është 6 deri në 8. Sa ditë brenda javës do të kenë obligim? Janë 3 ditë, është profesionalisti Giancarlo Milanese dhe një ditë e kanë me mu praktikë. Me thonë 4 ditë është shkolla, prej të hanës deri të 8, 3 ditë do tjetë aj, sqarime, të 4 ditës e kanë praktikën me mu. Fondi për qëllime humanitare pranë komunës së Preshevës ka shpallur konkurs për ndarjen e mjeteve financiare për personat me nevoja të veçanta. Konkursi zgjat prej datës 27 shtator 2018 deri më datën 10 tetor 2018. Komisioni për nevojat e përfitimeve sociale për personat e rrezikuar social, përkatësisht familjeve me nevoja sociale, shpall konkurs mbi ndarjen e mjeteve financiare për personat me aftësitë kufizuara në territorin e komunës së Preshevës. Mjetet financiare I ndahen personave me aftësitë kufizuara, të cilët kanë vendbanim territorin e komunës sonë. Kandidatët që konkurojnë krahas kërkesës duhet të dorëzojnë letër njoftimin e lexuar në formë elektronike, akt vendimin e komisionit për klasifikimin e fëmijëve dhe rinisë me aftësitë kufizuara apo mendimin e komisionit për vlerësimin e nevojave për ofrimin shtesë të edukimit për krahas shëndetësore apo sociale, fëmijët ose nxënësit. Komisioni interesor Mjetet ndahen në shumën prej 10.000 dinar përmes këtyre kritereve, me përqindje të vlerësimit të invaliditetit. Konkursi zgjat prej datës 27 shtator deri më datën 10 tetor. Aplikacionet duhet të dorëzohen tek sekretari I fondit për qëllime humanitare, nga ora 10 deri në ora 14 me dokumentacion të plot. Kandidatët që paraqesin dokumentacion jo të plot, komisionit nuk do të shqyrtojë kërkesat e tyre. Vendimi për ndarjen e mjeteve financiare sillet brenda 5 ditëve nga përfundimi I afatit për dorëzimin e aplikimeve dhe shpallet në tabelën e shpalljeve të komunës së Preshevës dhe në faqen e internetit të komunës. Në vendimin për ndarjen e mjeteve financiare, pjesëmarrësit e konkursit kanë të drejtën e kundërshtimit në afat prej 3 ditëve nga dita e publikimit të tij. Thuhet kështu në informatën zyrtarit kryetarit Komisionit për nevojat e përfitimeve sociale për personat të rrezikuar social, përkatësisht familjeve në nevoja sociale. Drejtori I Qendrës për Politikat Jashtme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka thënë se SBA-ja nuk duhet që të mbështesë idenë për shkëmbim të territoreve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kofi këtë shkrime ka publikuar në faqen e fondacionit I cili ka shtririn e tij më të madhe e që ka pasur edhe gjatë qeverisjes presidentit Ronald Reagan nga Partia Republikane. Politik bërësit në SBA duhet që t'jenë vetëdijshëm për rreziqe që paraqet ndarja më tej me Ballkanit në linja etnike dhe fetare. Drejtori I Qendrës për Politikat Jashtme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Luke Kofi, ka thënë se SBA-ja nuk duhet mbështesë idenë për shkëmbim e territoreve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ai këtë shkrim e ka publikuar në faqen ku fondacioni I cili ka shtririn e tij më të madhe që kishte pas gjatë qeverisjes presidentit Ronald Reagan nga Partia Republikane dhe ka lidhje të ngushta me këtë parti. Ai thotë se shteti amerikan duhet pasur kujdes kur flitet rreth kësaj ideje. Politik bërësit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet jenë vetëdijshëm për rreziqe që paraqet ndarja më tej me Ballkanin në linja etnike dhe fetare. Rajoni ka kaluar një val ndryshimesh kufitare në vitin 1990 dhe gjatë kësaj periudhe kanë vdekur më shumë se 100.000 njerëz dhe miliona të tjerë janë zhvendosur, ka thënë Kofi. Sipas tij, një lëvizje kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do nxjisë edhe vende të tjera për ndryshime të tilla.
Kjo mund thuhet veçanërisht për rajonet e tjera të Ballkanit si Bosnja me etnitet etnik serb, Republika Srpska, Maqedoninë me rajonet etnike shqiptare dhe madje edhe në Serbi në rajon me shumicë muslimane në Sanxhak dhe Vojvodin, ka shtuar ai. Ai thotë se ky precedent i riorganizimit kufive në Evropë bazuar në linje etnike mund përhapet shumë lehtë në krejt Ballkanin. Kofi shton se një gjë të tillë mund ta shfrytëzojë edhe Rusia si justifikim për veprimet e saj në Moldavi, Gjeorgji dhe Ukrainë. Teleshikues të nderuar, ishte kjo e tërë se përket edicionit informativ në portalin presheva.com. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë natën e mirë.